Adhurues basketbollit në platformën tuaj dhe tonë Art Motion, kudo që jeni duke na shikuar në këto çaste, Kosovë, Shqipëri, trojet tona etnike, Evropa apo Amerikë, mirë se erdhët në kryendeshjen e xhiros 13 midis Go Plus 5 dhe Bashkimit këtu në Karagaç, ku me ju sot jam unë, Agon Fehmiu. Topi i parë për skuadrën mysafire, po shkojnë me Chris Cross, duket atje Bickerstaff e hum topin, por Cousins e Janjeva i vetmuar për 3 pikë tenton dhe me njëherë në start me treshe. Tjetër e ka Herndonin në pozitën e postit të ulë. Shëndrit Llapi depërton, sa bukur atje. Pikët e para për Pejën nga Alan Herndon. Janjeva në tentim për 3 pikë, por edhe njëherë atje, edhe pse e huq Muhamed Ali Janjeva, Bickerstaff i vëmendshëm. Sulmin Mala e sheh korridorin e lirë, depërton si raket. Tentim nuk ka pik, ik shpejt atje edhe një herë Musabi për mrekulli, 4 pikë të tij. Peja, të cilës me treshe nuk po i shkon fare, 7 tentime, asnjë treshe. Art Hajdari në stilin e tij. Si duket është lënduar gjatë këtij depërtimi, Taj Green e kthente Arti Hajdari, i cili realizon treshën e parë për Pejën. Skuadra mysafire dhe Arti Hajdari me edhe një treshe të tij. Edhe një top i vjedhër i Musabit, kundër sulmi shpejt, situatë 4-2. Jordan Johnson vendos të gjuan. Mirë po fatmirësisht e përmirëson Lake, pick and roll, Cousins për Lake-un dhe bashkëpunim fantastik atje. Sikurse theksova dhe Jan Paloka ju largua në drejtim të Cibonës. Mirë po Lejson Zeqiri këtë rikthyer epërsinë dyshifrore. Johnson e kërkon Dardanin nga një pozit e tij. Vjen tresha nga Dardanit. 1-1 me Kian Andersonin ishin bashkëlojtar në atë edicionin fantastik 2018-2019, ndërsa Skyler Flatten atje ishte katastrofal për të dyja skuadra. Sa bukur atje për mrekulli. Dy skuadra të cilat i ndajnë pozita 2 dhe 3 me bilanc identike. Meriton Ismaili e lancon. Bickerstaff buk, oh, tenton atje që ta ngulit, megjithatë nuk e bën këtë. 1 minutë e 35 deri në fund. Dardani mbyllet atje nga Meritoni, megjithatë në brendi e ngrit lart lart për Caesar Edwardsin, alley hoop fantastik, Edwards me ngulitje. Lëvizje e Dardan Berishës, i ngriti në hava të gjithë dhe asistoj për Greenin edhe një herë për 42 me 47 sekonda e funit. Kian Anderson nuk realizon dhe pjesa e parë përfundon. Për mrekulli nga Herndon, Taj Green. Mala asiston, Taj Green koshin e shmonton. Personalja e dytë po, e Lejson Zeqiri. Dardani tenton për treshe. Gabon, por s'ka problem sepse pick and roll Dardani për Herndonin, jo, vendos të gjuan dhe është dyshe e Dardan Berishës. Do të ndeshët me Vllaznimin, ndërsa në anën tjetër Bashkimi do të ndeshët me Borën. Bukur atje, asiston Mala, lufton, po s'ka problem sepse Arti Hajdari lufton e vjedh këtë top, nuk po don se nuk po don, lufton dhe koshi Caesar Edwardsit për epërsinë e parë prej 56 me 54. 2 minuta e 22 sekonda lojë deri në fund të çerekut të tretë, 2 pikë epërsi për Pejën. Jordan Johnson depërton dhe realizon për 58 me 54, është kjo epërsia më e lartë deri tash prej plus 4. Në anën tjetër Dequan Lake shumë thjesht 6-0 në këtë. Sa bukur Nwamu depërton për Lejson Zeqirin, asiston dhe rezultatin Zeqiri e barazon në njëra do të ngjitet në pozitën e dytë si e vetme. Depërton dhe realizon Isaiah Cousins. 2 pikë epërsi pas kësaj serie prej 0-6. Johnson po luan vet atje Johnsoni, por e barazon rezultatin. Tenton depërton dhe për mrekulli deri në fund finalizon rezultatin e barazon Ike Nwamu. Caesar Edwards depërton deri në fund tenton dhe realizon mbi Dequan Lake-un për të Arti Hajdari nga 10 pikë. Lejsoni 17, Meriton Ismajli tërhiqet për treshe, lanson dhe edhe 8-25 deri në fund. Taj Green përgjigjet në treshe me treshe. Arti Hajdari me treshën e tij, dy treshe të njëpasnjëshme. Tentim nga një pozite e vështirë, prej çfarë pozite, Kian Anderson. Edwards e kap këtë top e shpëton Musab Mala për Taj Greenin. Çfarë asistimi në thellësi, çfarë fluturimi në gjithësi dhe ngulit Taj Greeni. 74 me 68, një shpërthim i Go Plus 5 në pjesën e dytë. Nuk kuptohen atje me Bickerstaffin, kërkojnë faul, loja vazhdon, Jordan Johnson depërton në thellësi dhe realizon deri në fund coast to coast. Go Plus 5. Edwards dhe Cousins përfundi atje, Dardan Berisha me Lake-un kemi një mismatch. Atje Musa Mala për mrekulli, i cili e kthen, Lesonin falni, i cili e kthen te Cousins, tentimi i tij për 3 pikë dhe drejtet e vendit. A do të ketë nga ana e kundërt edhe një herë pikë të reja. Taj Green në tentim për treshe. Në anën tjetër përgjigjet në asistim të Cousinsit. Pressing ndaj Andersonit mbetet i vetmuar për 3 pikë. Musabi dhe Meritoni, njëri përballë tjetër, Lesoni shkon me pengu, Musabi deri në fund, depërton dhe realizon. 22 sekondat e fundit Meritoni tenton dhe treshen e realizon edhe Meritoni. Kian Anderson. Sekondat e fundit Kian Anderson. Për Lejson Zeqirin i cili tenton dhe treshen e realizon. Një Nwamu për Lejson Zeqirin i cili e shfrytëzon shtatlartësinë. Blloki i Meritonit i dyfisht Lejsoni i vetmuar Meritoni tenton dhe edhe një treshe realizon 95 me 99. Taj Green për mrekulli në thellësi e shmonton koshin. 2 e 15 deri në fund. Green dhe Zeqiri. Jordan Johnson nga një pozitë e vështirë, përgjigjet në treshe të Meritonit me treshe. Dardan Berishës kërkon tentim për 3 pikë, Musa Bala kërkojnë tentim për 3 pikë, s'ka shënim dhe Nwamu kërkon lojë një me një, luan me Shpinë atje me Musa Malën dhe realizon për 108. Anderson përballë Flattenit. Anderson i krijon vetes hapësinë dhe realizon. Vazhdojnë bombardimet e nevrikoset atje Jovovici për këtë sulm të nxituar të Andersonit. Çfarë rezultati, çfarë loje, dy vazhdime në Karagash. Musa Mala vazhdon, tenton, realizon. Realizon për 115 me 119, Dardan Berisha për Musab Malën i cili tenton dhe me treshe realizon, paramendoni po t'ishte edhe faul. Pa, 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 118 Musabi me 119, çfarë drame, çfarë loje adhurues të basketbollit.